Rritja e vazhdueshme e çmimeve të produkteve bazë po rëndon buxhetin e familjeve në Kosovë, duke bërë koston e jetesës gjithnjë më të papërballueshme. Qytetarët ankohen për vlerësim të ardhurave të tyre. Qeveria duhet më ndërhy. Inflacioni ka shkuar tepër lart, rrogat janë jo stabile, jo të larta. Po sot i kom rrit 500 euro rrogën, a qajo rrogë që tash vlen 250 euro me ngritjen e çmimeve. Këtë presion të përditshëm mbi ekonominë familjare po e ndjejnë pothuajse të gjithë vlerësit që përballen me çmimet e reja nëpër markete. Po valla të shtrejt. Vaje, shiqere, këtu të masenet, jenë të shtrejta. Po shqiqare pa i përdu. Rritja e çmimeve po vrehet pothuajse nga të gjitha produktet, ndërsa më të prekurit thonë se janë familjet me të ardhurat e ulta dhe pensionistët. Krejt, në përgjithësi. Krejt janë më shtrenjtë. Për tarna që kemi, minzi që pidalim s'kejt. Po do të me hangër pa tjetër, s'kiqare. Përballë këtij shqetësimi kolektiv të qytetarëve, përfaqësuesit e shoqatave për mbrojtjen e konsumatorëve shohin problematikën e lidhur me faktorë të jashtëm gjeopolitik. Nuk ka masa sepse thash është problem global. E trashëguam që nga para lufta inflacionin, u sforcua, filloi si ortek me pandeminë e Covidit, pastaj i dha zjarr edhe lufta në Ukrainë. Kaçaniku kritikon edhe mungesën e mekanizmave efektiv për mbrojtjen e konsumatorëve. Qytetari konsumator ka kaluar në latencë, që të thotë se ka filluar të humbë besimin. Inspekcionet po ankohen se nuk kanë numër të mjaftueshëm, domethënë nuk janë të përkrahur mjaftueshëm në aspektin kadrovik, në aspektin financiar dhe në aspektin teknik. Shtrejtimin që po e ndjejnë qytetarët e konfirmojnë edhe të dhënat zyrtare. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, çmimet e konsumit në qershor ishin 6% më të larta se në të njëjtin muaj të vitit të kaluar.